friends, welcome back to my channel. Përshëndetje, përshëndetje miq. Ja ku jemi, po fillojmë edhe me videot tonë të parë për muajin prill. Pra, I kemi kryer sa I përket muajit mars, kurse ta jemi në April, edhe po I bëjmë vlogën e parë. Vloga e parë është April Decor Favorite. E për dekor favorit është disa dekoracione të cilët dua t'ju tregoj unë sot për dekorimin që do ta bëj në prill. Nuk është ndonjë dekorim, ndonjë fiste, por një dekorim kështu I thjesht me lule, spring, me disa gjëra të tjera e ndryshme, të ndryshme. Kështu që po fillojmë pa humbur kohë t'ju tregoj, nuk kam shumë, por të shohim se sa do të kemi. Edhe kështu që nga sot po fillojmë edhe me videot e prillit, do më thonë me vlogot e prillit, të shumohim se sa video do t'i kemi në prill. Marsi ka qenë me 13 video, kurse prillit të këshyrem se me sa është. Atërë, pa humbur kohë, po fillojmë edhe mi u tregu së pari kalendarin personal për prill, April, do më thënë është janë dy lipu I këtu, edhe është kjo kalendari të cilët I kemi kështut. Tani me të tretin prill, ne do t'i largojmë edhe dekoracionin nga Easter, e do të vendosim dekoracionin për prill, një dekoracion I thirë. Pra kjo është kalendari I muajit prill. Pastaj, kemi këtu një tabele, me sigurisht e keni parë këtë tabele, që kam shkruajt Happy April, që do të rrenë këtu me këtë kontë të vita këtu. Më thëmë do t'jetë kështot, të qka. E kom bu edhe kjo do t'jetë njëra nga dekoracion. Pastaj e keni parë edhe për Easter më duket, po nuk e kom vendus, do t'a vendus e tani për April, është kjo një kafaz. Shumë I bukur I barë që mund të vendosësh qiri në mbranda këtu, por që edhe një du të vendosim diçka tjetër në ta. Kështu që është kjo njëra prej e tyre. Pastaj, do të vazhdojmë me diçka tjetër, I kemi palmat. I kam këtu palmat për plastikës që I kam bler nga Italia dhe do të vendosim kështu që të drimë bukur në tavolinën e kafës. Poshtë atje. Ju e keni po edhe për Easter edhe këtë e lule, por edhe njëherë kush nuk e ka po, janë edhe këto lule tjera që do t'i vendosin tani në dhomën e prindërve të mi, këto lule që janë të bukura, taman tani për spring. Kurse e keni po edhe këto është edhe kjo që nuk e kom vendos, edhe këto dhe t'a vendosin dhe t'ja bej një vrim këtu edhe ta vjerim në banjo. Le të rinë kështu si lule gjatë gjithë deri në fund të shtatorit apo tetorit, kur të të vendosim diçka tjetër atje në banjo lartë, si që di një që I vendosim për. Pastaj kemi një tjetër vazo me lule, cila është kjo, e keni pa dhe me këto, kjo ka qenë edhe porrin aty ka qenë tek kotici pulave për Easter, është me këtë vetën edhe kjo nga Italia edhe këto do t'a vendosim si dekoracion. Tani vazhdojmë me figurat të cilën do t'a vendosim në tavolinën e kafës është një deve shumë e bukur, një deve dekoracion që do t'a vendosim edhe këto në tavolinën e kafës. Kurse tani do vazhdojmë me dekoracion e tjera, I kam këtu dy qypa të cilën do t'i dekoroj së bashku me këtu palma dhe me këtë deven këtu, të cilët shkojnë këtu qypa janë nga Italia edhe këtu, që kose sa të bukura janë, edhe do t'i vendosim këtu. Këtu qypa do t'i vendosim në këtë pijat, është edhe kjo pijata si dekoracion, kështët për mi vendos këtu dy qypat këtu. Edhe me siguri dhe ta vendosim deven këtu në mjëtis dhe ja shiko se sa bukur përin kështët. Pastaj, dhe të vazhdojmë me diska tjetër, tani muaj e prill edhe muaj e maj, njëtë për dredhëzat, këtu janë dredhëzat dhe cilët I kam dhe dhe ta dekorojmë me tuket nëse muaj këtë, të vendosim këtu mbranda dhe të shohim se si përin. Janë 6 copa I kam, shtët, shiko se sa bukur përin,
dhe shumë bukur. Me këtu, do t'i vendosim edhe këtu, i kam një 2-3 gur, kështu të nuk janë as të çmuar as kurqyve, si dekoracion, gur të bukur, i kam 3 copa të kaltër, pink edhe të gjelbër, kështu të cilët do t'i dekorojim. Unë sot bëna edhe një dekoracion tjetër, bleva diçka tjetër për me dekoru, është kjo maker, i zi, do më tonë i zi nuk e kom pas, kështu që tani e kom marrën edhe e bleva. Si dhe një dekoracion tjetër për dhomën time është kjo torba dekoruese, tani e re për prill, nuk e kom pas time tani, me këto dy trëndafila këto, shiko edhe këndi, edhe këndi, është shumë e bukur, një torbë të kruqë, e dini që i kam unë si pasion këto torbat dhe kështu me ro. Si dhe i pleva për muajin prill tani për të parën herë dhe maj, për maj për alvën dhe ande, i pleva këtu letrat dekoruese. Ju këtu letrat dekoruese i keni po nëse i keni për cilë për Christmas edhe holiday, kurse tani i po marrë tjera për spring edhe për alvën dhe ande, shiko me lule, me tupa, me shumë të bukura kështu ishin. 99 cent, edhe do të kisha dhe tjera, do t'i marrë edhe tjera. Si dhe, kurse tani vazhdoj me disa dekoracione tjera, janë këtu aeroplanët e mi të preferuar si dekoracion i prillit tani që do t'i vendosim aty poshtë ku ishte, ku është kotici i pulave me drita, atëherë do t'a vendosim këto të ri aeroplan, dhe me thonë është Airbus i kaltërt, Airbus i kuq dhe është Airplane. Kështu të një lodër, dhe më thënë që do jenë këto tri dekoracione e tjera. Kurse dekoracion tjetë tani për dhomën time është kjo mbulis dekoruse e jastëkut, tani për muajin prill, si që pat edhe tek kalendari, është ngjyra e pembe pink, apo ngjyra, nuk o kjo pembe, kjo është, nuk e di janë kje shpesojnë edhe vjullë, se në duke të mshinë. Në më thërë është kjo dekoracioni i jastëkut dekoracionit, do më thërë jastëk dekorues, kurse është jastëkit gjumit, është edhe kjo, do më thërë shiko është edhe kjo, taman të dyja t'jën kësi ngjyrë, jastëk i gjumit, si dhe për komodën time aty që do t'i vendosi tani dekoracion, jam këtu dy palloma të kaltërta, të gjelbërta, më falni, kështu të bukur porin, do t'i vendosim këtu, sepse edhe në muajin maj i kemi dekoracionin me ngjyrë të gjelbër, kështu që do t'i vendosim për që tashit edhe taman mi kry i krej. Si dhe është kjo pra muaji maj, mars, që po kryhet, ofni edhe po vazhdoj me April vlog, këto dhe me thonë, shiko, shiko, dhe me thonë këto mars i po kryhet dhe po fillon April për, dhe kjo është videoja ime e parë. Dhe ja ku jemi me një gjë tjetër të fundit, kjo ishte saj përket edhe dekoracionit që do të dekorojmë për prill, e pastaj të shohim në maj se çfarë do të kemi për çdo gjë tjetër që do të punojmë ose do të bëjmë, ne kemi video tjetër në vazhdim e vlogët që jam edhe. Janë këtu Jelly Candy, të cilët i kom bli dje, edhe njëherë sa është sot është i 31 dita e fundit e marsit. Kështë që është akoma perioda e Easter dhe rronjë. Janë këtu Jelly Gum, Jelly Candy, të cilët më po më pëlqenë shumë si mini mini i këtë vogla. Kështë që ja ku jemi edhe me këtë. Atëherë, kjo është ajo videoja e parë e aprilit, shpresoj që ju ka pëlqyer. Unë ju falenderoj shumë që po shikoni të gjitha videot e mia, sidomos kësaj lloj video, të cilën e kom bu videon Easter edhe Spring Decor, do më thonë një e keni shiku shumë, po është edhe part 2, do më thonë është ato stickers edhe Easter decor, të cilat i kam kombinu dy lloj në dy pjesë. Kështu që
Kështu se që ju ka pëlqyer edhe kjo video dhe vazhdojmë tani me videot e prillit të dalin ngadalë të shumë se sa do të kemi, sepse në muajin shkurt kemi pasën 12, më duket, po kurse në muajin mars kemi 13. Të shohim prilli, kjo është video. Gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, po bëni subscribe për të parë të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansen dhe bëni like dhe bëni comment, ju lutem nëse doni diçka më po, nëse mbojmë ju tregu. Të shohim tani se si do të kalojmë edhe në muajin prill, të cilën me tretin tani e kemi largimin e dekoracionit për Easter. Tung tung edhe një herë dhe përshëndetje dhe shihemi me video tjera në vazhdim.